Banorët e zonës së Manzës u kanë bërë postoblok mbetjeve urbane, duke vendosur bariera mbrojtëse për të penguar kalimin e mjeteve që sjellin në zonë gjatë natës mbetjet e dyshuara që vijnë nga qyteti i Durrësit. 24 orë më parë, banorët e Manzës denoncuan me video se zona vijon të përdoret për vend depozitimin e mbetjeve urbane, pavarësisht se disa javë më parë u deklarua se kriza e menaxhimit të mbetjeve në Durrës u zgjidh me dërkimin e tyre në Sharr. Dyshimet e banorëve janë se mbetjet vijnë nga qyteti, por pretendimet e tyre nuk janë marrë parasysh, ndërsa reagimi nga institucionet mungon totalisht. Me rikthimin e fenomenit, pavarësisht protestave të vazhdueshme, banorët duke se kanë ndryshuar strategjinë e tyre të përballjes. Ditën e djeshme, ata kanë bllokuar rrugën me këto postobloqe masive betoni, ku ka shkruar dhe një mesazh të qartë për autoritetet. Banorët thonë se depozitimi dhe djegja e mbetjeve aty u ka vështirësuar jetesën, duke e kthyer zonën në një bombë ekologjike. Te e kemi vënë tani para një ore, ky veprim është bërë këtu sepse këtu është rruga ku shkohet sipër për të hedhur plerat. Tu kanë pasur një postoblok dikush këtu që ato firma e gumullimit plerave në Sukth, Manc dhe të gjithë zonën në bashkinë e Durrësit e ka fituar tender për t'i çuar plerat në Sharr. Dhe atje duhet t'i çojë në Sharr. Jo të vinë plerat, vazhdojnë plerat edhe në vitin 2020 dhe hidhen këtu sheshit afër qendrave të banuara dhe afër gjithë ti pyllit bukur afër një proj dhe afër të gjithë në ekspozimit që është në këtë diell dhe në këtë vapë dhe në këtë temperaturë. Këtë akt jemi detyruar ta bëjmë që ti nxjerrim vështirësi dhe pengesë dhe do ta mbrojmë çdo kusht. Dhe edhe i herë i bëj thirrje. Un kam lindur në Manc, punoj, jetoj në Manc dhe kam bën mend të vdes këtu në Manc. Por i bëj thirrje gjithë banorëve të zonës të fshatëve të Manzës të vinë, të grumullohen, të vinë të shohim problemin në fakt, sepse kjo është një bomb ekologjike që po i vjen Manzës. Këto plena kanë, dhe më thonë, kanë pësare kanë qenë vetë njësisë, ose bashkisë Manzë, ka qenë i karos, kali, ka pësku, po i të shumë bunë 2-3 vjetë që i këtu po vjen me tënë latë, është dhe ditë. E këtë di? Natën, ditën dhe mund tjetë pelgu këtu, që jasë nuk bëllë dhugërije. Do javë këtu, morim flakë vetë, a digjen, a javin, a morim flakë, dhe më thonë, të bëllë zona, komplet gjithë zonë, ne që kemi shpijë këtu afer. Do me thonë, ke zonë omo nuk është për bënim më, ka dalë jeshtë për dërmin me bimësi, me njerëzë me gjithë gjonës. Mërëm natën, do me thonë, punoj natën, jenë, i kanë të organizu në të minyrë prefekt, do me thonë, dhinë, hapin rrugën, në kontrolojnë gjithë të rrenën, edhe i hedhën, për nuk e shikojnë se këtu jenë, jeku është bimësia, jeku jenë njerëzë, jeku jetojmë ne. Qështë se gjithin të mbetërina, zermi, gjitha, ka një mdijë, ndizhen, bëhen, qështë bëhet tu? Çështja e mbetjeve ka shkaktuar dhe reagimin e këtij shqiptari të lindur në Itali, që apelon për reagim qytetar pasi nuk është vonë. Studenti mjekësisë në Itali, i ri u shpreh i shqetësuar se pasojat e kësaj që po ndodhin sot do të ndihen në të ardhmen, ndaj kërkon që të dëgjohet zëri i banorëve. Io potrei tornare a casa di là in Italia. Il problema poi sta a voi. Unë nesër do të kthehem në shtëpinë time në Itali, si shumë emigrantë të tjerë. Problemi do të mbetet për ju që jetoni këtu. Duhet të jeni të përgjegjshëm, sepse kjo situatë e krijuar nuk i bën mirë as fëmijëve tuaj. Të diqe mbetjet në këtë mënyrë dhe të ndotet ajri në këtë mënyrë, kjo nuk është normale. Gjithkush që ka lidhur jetën me këtë vend nuk do të lejojë që kjo të ndodhë. Ndaj dhe unë jam sot në mbështetje të banorëve. Dotja që ndodh këtu nuk është e pranueshme sepse nuk bën mirë as për ju, as për fëmijët tuaj, për askënd. Quindi non si può bruciare tutto così, non è accettabile, non va bene né per voi né per i vostri figli. E ashtu quajtura krize mbetjeve në bashkinë e Durrësit nisi në muajin qershor ku vend depozitimi i Porto Romanos u mbyll për të shndruar në një ekopark. Qyteti nuk u pastrua për disa ditë, ndërsa bashkia u detyruar të shpallë emergjencën mjedisore.